dhe ne do të mësojmë detajet për motin për sot dhe në vim nga meteorologja 2 CNN Tanja Porja. Tanja, mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në ditar. Mirëmëngjes Denisa, mirëmëngjes shikuesve të A2. Tanja, ajo çfarë na kanë treguar ditët e fundit është fakti se çdo pasdite kemi patur rebeshe, jo vetëm në Tiranë, por edhe në zona të ndryshme të vendit. Sa do të zgjasin, cila do të jenë zona që do të kenë më shumë shi dhe rebeshe në vim dhe sa pritet të shkojnë temperaturat? Po në fakt Denisa, pas gjithë atyre ditëve mjaft të nxehta ku avullimi ka qenë mjaft i lartë, kemi patur një shkarkim të atmosferës, janë pikërisht rebeshet e mesditës dhe pasdites, të cilat bëjnë prezente në një pjesë mirë të Europës juglindore, konkretisht dhe për territorin shqiptar, ku kemi patur në shumicën e zonave malore, por edhe në brendësitë të territorit, prezencë rrebeshjeve afatshkurtra të shoqëruara dhe me hepasheme stuhi breshi, por edhe me shkarkesa elektrike. Kjo situatë do të vijojë. Të paktën deri në fundjavë, ku kemi në pjesën më të madhe të Shqipërisë, kemi prezencë të rrebeshjeve afatshkurtra. Në zonat lindore rrebeshjet bëjnë prezente shumë afër mesditës, pra gjatë paradites, ndërsa në pjesën tjetër të vendit, më në brendësitë të territorit rreth orës 3 dhe në vijim, ndërsa në Bregdet kemi patur dhe do të kemi në vijim edhe në fundjavë prezencë vetëm të momenteve të shkurtra me pika shiu, do thosha kryesisht në Bregdetin nga Durrësi deri poshtë në Sarandë dhe diçka më ndryshe paraqitet veri perëndimi ku do të ketë rreshje disi më të konsiderueshme. Megjithatë janë rreshje të përkohshme, të cilat nuk është se do të prishin planet pushuesve që janë aktualisht në brigjit detare, pasi rreshjet janë afat shkurtra, jo vetëm në Bregdet, por edhe në pjesën tjetër të territorit. Ajo çfarë vlen theksohet që kjo situatë me më të paqëndrueshëm kryesisht në pjesën e dytë të ditës do të vijojë deri në fundjavë, edhe për te i fundjavës, por jemi në përmirësim gradual të kësaj situate duke i afruar fundjavës, edhe temperaturat kanë pasuar një rënje të ndjeshme. Në zonat malore maksimumi nuk e ka përcjellë vlerën prej 26 gradësh, ndërkohë në brendësitë të territorit jemi në 31 apo me shumë rezerva 32 gradë Celsius, të paktën në mesditën e sotme dhe në Bregdet jemi rreth 29 gradë Celsius. Temperatura këto janë tipike të muajit qershor dhe jo të gushtit në të cilin ne ndodhemi, duhet ishin të paktën 2 gradë më lart në vlerat maksimale. Megjithatë, nuk është se do të jetë kjo situatë me vlerat termike. Presim ndryshim të situatës termike për ditën e vijim që në fundjavë presim një rritje të ndjeshme të vlerave termike, ngjitemi sërish në 34 apo 35 gradë Celsius. Ashtu si kundër e tham, pra kemi për ditët në vijim, jo vetëm deri të premten, por edhe për ditët e premtes, kemi prezencë të rrebeshjeve në shumicën e territorit shqiptar. Përjashtohet vetëm Bregdeti, i cili do të mjaftohet si kundër e tham me rreshje shumë të pakta dhe përkohshme. Temperaturat rriten gradualisht kryesisht në orët e mesditës, ndërsa gjatë orëve të mëngjesit, sikundër e kemi patur në mëngjesin e sotëm, në zonat malore është mjaft freskët, 10 apo 12 gradë Celsius në orët e para të ditës, rreth orës 5 apo 5 e gjysmë, është një temperaturë mjaft komode, do thosha është e fundit të pranverës dhe jo e sinës së verës. Temperatura të larta, nuk mungojnë rreshtje dhe shiu, duket sikur nuk janë shumë premtuese këto ditë të fundit të gushtit tani. Deri në fund kështu do të jetë, paktën për ata që kanë zgjedhur të pushojnë në këtë javë të fundit të gushtit. Përgjithsisht kjo pjesë e mbetur e gushtit Denisa do vijoj në këtë situatë, sigurisht që në zonën bregdetare sikundër e tham do të ketë mjaft orë me diell dhe të këndshme për të gjithë pushuesit. Megjithatë është deti i cili është problematik që çdo mezi do të ketë forcim të erës kryesisht në brigjet e Jonit ku dallgëzimi do të jetë disi problematik, por janë është një dallgëzim i cili do të jetë i përkohshëm, jo më shumë se sa 2-3 orë në mezi dhe shumë pak gjatë pasdites. Do të ketë mjaft orë gjatë kësaj periudhe të mbetur të gushtit për të gjithë ata që janë ende duke kryer pushimet e tyre. Megjithatë nuk është vetëm gushti, kemi edhe shtatorin i cili është mjaft komod. Dhe meqense flasim për shtatorin, ndoshta jemi ende herët, ti do të na i përcjellësh çdo ditë detajet. Megjithatë një parashikim paraprak mund ta bëjmë, do të jetë një fillim vjeshte tipike apo edhe shtatori pritet të jetë i nxehtë? Mund të flasim vetëm për fillimin e shtatorit Denisa, do sjell sërish temperatura të larta, kemi sërish 36 apo 37 gradë Celsius, është një parashikim që ne kemi bërë shumë herë që në fillim të sinës së verës që edhe pjesa e parë të paktën 15 ditë sipas shtatorit do të jetë i nxehtë dhe konkretisht në 10 ditën e parë ne presim një temperaturë 36-37 gradë Celsius, ashtu si kundër ka ndodhur jo një vit më parë, por dy vite më parë ku kemi patur temperatura mjaft e larta. Kto 36 apo 37 gradë Celsius që ne presim në po themi javën e parë të shtatorit janë temperatura shumë të larta edhe për muajin ngurtë dhe korrik që janë dhe kulmi i nxehtësisë në klimën shqiptare. Ne i presim sërish në shtator. Pra, edhe në shtator do të ketë mjaft ditë komode, sigurisht që rreshjet do të jenë prezente edhe në 10 ditën e parë të shtatorit, por do të jenë rreshje shumë të pakta sesa këto që ne po përjetojmë në këtë fund gushti. Sikundër e tham, është shkarkimi i gjithë avullimit që ka ndodhur gjatë gjithë këtyre muajve të thatësirës, mungesa e rreshjeve, rrezatimi i lartë, temperaturat mjaft të larta,
20-21 gradë Celsius kanë bërë që të kemi këtë avullim dhe këto rrebeshe, por fatmirësisht janë afat shkurtra. Nuk ndryshon gjë në deficitin e hidrik në territorin shqiptar. Janë rreshi që nuk është se përmirësojnë situatën hidrik në Shqipëri. Thatësira vijon të bëjë kërdi në të gjithë Europën, sikundër në Ballkan dhe në territorin shqiptar, prej gati 11 muajsh ne jemi në kushtet e thatësirës ekstreme. Dakor, falenderoj Tanja për sot, ritakohemi nesër bashkë në Ditar.